Jemi rikthyer në studio të dashur miq, vazhdojmë të mbetemi në pjesën e dytë në pjesën e tretë ndjes të emisionit Mirëmëngjes Shqipëri për të folur tashmë për një temë shumë interesante, një temë e cila kam përshtypjen do t'ju bëjë të gjithëve nostalgjik. Bëhet fjalë pikërisht për 70 vjetorin e krijimit të Ish Kino Studios. Është krijuar shumë herët në vitet 1950, ka pasur prodhimin e parë të saj, siç ka qenë filmi Skënderbeu, filmi famshëm shqiptar rus që më pas është rregulluar, e kemi rregulluar cilësinë, e kemi mundësinë ta kemi në cualitet maksimal, për të kulmuar në vitet 60-70, pastaj me le të themi me numrin më të madh të filmave të prodhuar ndonjëherë, ku arriti 13 deri në 14 filma në vit, më pas për të pasuar për një periudhë e cila nuk ka qenë fort e suksesshme deri në vitin 92, e më pas në 96, e cila u shkri përfundimisht. Do të flasim sot pikërisht për 90 vjet, për 70 vjetorin e krijimit të Ish Kino Studios. Na ka lënë një pasuri prej 200 filmash dhe sigurisht kemi mundësi të jemi nostalgjik her pas here duke i parë. Do të jemi sot në lidhje me Skype me aktorin, regjisorin, mjeshtrin i madh, artistin merituar Zotin Mevlan Shanaj. Mirëmëngjes profesor dhe mirëserdh. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Profesor, si kundër e theksoj edhe Florin në këtë përshkrim të shkurtër të asaj çfarë mbart në vlerat e saj edhe Ish Kino Studio, Koriku kulmon me 70 vjetorin e saj. Si kujtoni ju vitet e para të krijimit të Ish Kino Studios? Po, sigurisht ky 70 vjetori bën që të kthehesh në kujtesë dhe nuk është çështje nostalgjie, por është edhe çështje historie, një histori e vërtet që duhet mbrojtur, duhet propaganduar, por në kuptimin pozitiv të fjalës. Është një gjë shumë pozitive dhe e madhe që një vend si Shqipëria të ketë pasur mundësi që të ketë krijuar industrinë e filmit, qysh nga fillimet e një sistemi të ri që erdhi dhe në historinë e saj sigurisht të vështirë me sigurit, por me koncepte të qarta për të pasur prodhimin shqiptar, për të pasur historinë e popullit, për të pasur një krijimtari dhe duke e çuar kinemanë në nivele të lata të një pasurie të mirë kombëtare. Unë bëj pjesë ndër ata njerëz që kur filloi të shpjegohet filmi pjesar, dhe kena të saksisht, dhe mandej kemi uftuar së bashku me një grup kryusish, të cilët kanë kryuar në një vend të vështirë, një vend kur ekonomia gjithmonë në vendin tonë ka qenë e pakt, kur në kohën, kur thueshtë diktatura proletariatit, dhe në rraset të të vindë të prodhimi filmit, do vindën ka një sit, ka një kontrol burokratik i skajshëm, por vitë gjitha, unë do duhet të eksoj se kjo në turisti kishe ndikonte edhe të vetë krijuesit, që kishe ndë një autocenzur. Por gjithë të si duhet të shikojmë anën pozitive, anën e madhe pozitive, që këto filma janë bërë një pronë shqiptarit edhe ende i ndjekin me kënaqësi. Edhe është shumë bukur që ta kesh këtë prodhim, këtë mundësi, sësat mos e kishe. Sot të dëgjojmë edhe mendimet kundër ta aty këtu, që kanë rezerva përsa i përket ideologizimit të disa filmave. Po përgjësisht, arti ka mbijetuar, ka rezistuar jo në Shqipëri, po në çdo sistem tjetër, po themi, edhe po me sjetës, arti ka rezistuar, se populli është ai që e frymëzon artin, apo në perandorit, apo në diktaturat fashiste, naziste, pra edhe diktaturën komuniste. Arti di që të shpallose, të rezistoj, dhe të shndrohet një aset të madhë frontar që njërësit të kenë atë si front të tyre. E qartë. Kështu që ne duhet të krenohemi për atë që kemi bërë, duke sigurisht duke mos e përjashtuar mangësinë e disa veprave, po ato i flakë koha, kush është e magët flakët.
Por ai që ka vlerë, reziston. Në fakt, profesor, në këtë 70 vjetor, do të ishte mirë që në shenjë respekti dhe mirënjohje të përmendim pikërisht ata personazhe të cilët kanë kontribuar denjësisht për ta themeluar kë ishkin në studium. Pra, nëse i referohemi pak edhe personazheve të cilët ju keni pasur të bëni, keni punuar, keni prodhuar filma së bashku. Nëse do të shkonim në një retrospektiv të mundshme, cili do të ishin personazhet, profesor, që do të kujtoni me nostalgji? Nuk ata janë shumë dhe njëri kur fillon përmend emra edhe mund të ja boj, por unë me qëllëci nga televizioni shqiptar, televizioni ka hyrë në një garë, e së fundi që vlerë është që të kesh në arkivin e televizioni shqiptar filma me vlerë, filma me vlerë, po që nuk janë një, po janë shumë. Kështu që në një lloj rivaliteti, ne kemi qenë me kinasët, me mita. Por unë kam pasur fatin që të luaj me dy portat. Kemi edhe aktor, kemi edhe regjisor, Alta Krama, me Lulet Kuqe, Lulet Zeza. Por nga fillimet, me qenë se ju kene dëshirë të bëj një apel, historia kinemas fillon herët, fillon me kronikat, pastaj me kthimin e studentëve nga ish vendet socialiste, u kthyen nga vendet të ndryshme, kryesisht nga Rusia, nga Hungaria, nga Çekia, dhe ata morën barrën peshën të zhvillojë të bëjë film në vitet, tipo flasim në vitet 50 deri në 60, ishte si aventurë, po pasioni tyre historia kinemas fillon me Krisat Vamon, me Shkanin, pionerë të parë, regjisorët i erdhën, andej përmojnë Viktor Gjika, Dimitra Anagnosti, Piro Milkani, Dim Qar, Shku, dhe vazhdojnë të apafu e të mi, si Rikat Garja, Semi Kumbaro, e shumë të tjetë, të mos dapojnë në renditje. Përmendën regjisorët, por janë edhe skenaristët, sepse pa drama, pa dramaturgji nuk mund të ketë kinema, ose edhe kamerat, ndër skenaristët e famshëm, po themi si Vathkoreshi, Peqitado, Natasha Lako, Kiqo Plushi, Nëgjeti Tafa, e mjaftë të tjerë, pa harruar të përmendë shokët e mi të klasës, sa i mirin e përmendë, apo Pisaq Mitro, Ibrahim Uqo, cilët suollën një dimension dhe një shqipim rri të ekranit. Pasaj, mbi të gjitha në psikologjin e tonë të popullit, ka shkëlqyer karakteret shqiptare, interpretimi i aktorve, të cilët edhe dihet më edhe lavdin më të madhe, sepse ata janë direkt në komunikim me publikun. Dhe aktorët e kinemas, sot, kudo në Shqipëri gëzoj një reputacion dhe një admirim të madh. Dhe kjo u arritë në sajtë të krijimit të karaktereve. Ndërkohë, zotin Shana... Fusha e cila duhet teksuar, se në kemi arritë shumë të madhe, e cila nuk politizohet muzika në film. Se, kur jëmë puna ke fjala, të gjithë njëtën të kanë të shirë të kapen, është të në kështu, është të në shtu, duke u distancuar nga këto thënje të cilat nuk më shkojmë për shtatë, po do të them që të mos harrojmë kontekstin se në çfarë kohë është bërë ajo vepër dhe si ishte kërkesa për ta realizuar atë. Unë mendoj që artistët e vërtet kanë një merit të madh se kanë ditur të mbijetojnë. Të mbijetosh dhe të krijosh. Dhe krijimi është i shenjtë. Mirë, kur flasim për mbijetesën, mund të themi këtu se Kinostudio, ish Kinostudio, e asaj kohë e ka patur kontrol nga strukturat shtetërore të regjimit, dhe nëse po, a ka patur një moment karierës tuaj atje e cila, nëse kulmonte një fjalë më tepër, mund të rrezikonte të karierën? Karjera në sistemin që kaluam, djetë sepse ishte sistemi që shpreja, ishte kontroluar, censuruar, kishte dënime për agitacion propagandë, por kinasit kishin një përshqenës më të lartë dhe nuk ishte ka që ordinerë,
dhe nështë nuk ka krius që nuk ka provuar kërsherën, që të hikesh një episod, të hikesh një fjallë, ose të teatrësoshë. Kjo ka qenë krejtë normale dhe për ne ishte bërë enormës. Ishim koshientë në sistemi që jetonim, nuk ishte që përna vinte në qilë të pasër një rufet, në lëprit që ndodhi. Përnda ja u thashtje, si që ishte kontroli, po e temi cenzura, ishte dhe autocenzura. Se ti eshin kërkesat të prekohës. Por, mbi këtë kontrol, ne arritëm të kryojnë vepra të mëdhaja që edhe sot shikohen me shumë interes. Mua nuk më shqetëson as pak në rast se në një episod të një filmi shumë të mirë mund të gjesh në një frazë e cila sot duket më tepër për, jo për histori, por për groteske. Nuk mundet të diskutosh sepse në një film social, për shembull, si Rrugë të Bardha, ti mund të gjesh atje në një shprehje të kohës, por në fund të fundit ajo edhe pasqyron edhe kohën kur është krijuar, edhe historinë. Është filmi merr edhe përgjegjësi historike, përveç asaj kronikale. Kështu që unë jam tolerant me këtë pikë. Në komentuar kohën kur janë realizuar. E qartë. Në fakt, profesor, nëse referohemi pak filmave tuaj, cilë për thënë vërtetën janë të shumët, por nuk e kanë të shumët historinë aq interesante sa që ka për zgjedhja për tek filmi I Teti në Bronzë. Nëse na e shuani si kuriozitet, si ka qenë pikërisht historia e përzgjedhjes suaj në atë film? Unë isha student në vitin e fundit për aktor në Institutin e Arteve. Dhe një miku imi herë, e kisha pas mësus, Ilia Trepini, i se bërë operator i famshëm në kinostudio, po aji është një, Ilia ishte njeriu me aparat në krahë, ka qenë dhe një film dikur, një shtu njeriu me kamera, po kjo mund të shkon të shumë Ilias, Ilia me një aparat, gjithë jetës ti, edhe që kur e kam njohur dhe në fund të jetës. Po bërë një fotografi, aty ke shkallët e institutit, dhe si duket në atë kohë po kryon dhe Viktor Gjika I Teti në Bronzë me Diltroa Gollin. Kërkon të personajët të rinjë dhe kjo ja të regon të fotografinë, kjo fotografie I trigon, erdi dhe pa që fatjen tim e të diplomës, që për fatjen tim e kisha një rol të mirë, rol kërësor. Ndikoj kjo që fatje, më thiri për kino prova që u eshin në atë kohë, përdore sot njëjtë të një audicion, e cila u shkoj disa ditë, shumë ditë, edhe shumë veta që të provoheshin. Dhe një ditë për I ditësh, pasi kisha vajtë në tisa erë, më kohë të grimjori Luka Bushi me përvoj, pa ti e ke marrë rolin, pa e ditë, pa, si jo, së përthe një rritës, se vje për e provo. Po deri sa të merë, tha, nuk e kupton, deri sa të merë për ditë. Aha. Ka qenë njoftimi. Do më thënë e keni marrë nga grimjori. Dhe nga I film, rruaj kujtime me aktor të mdhenjë. Isha, duke qenë student, isha partner me Sander Prosin, me Kadri Roshtin, me Pandira Idin, Vanjul Shfurgjion, Beqet Nelkun, po flasë këta që ishin të njohur, të famë. E qartë. Dhe më dha dorë, kryoa miqësi, me ta që ishë në fillimet, dhe kjo ka qenë, pa dushim të mund, një mundësi e mire ime që më pas të ecja dhe të kisha miqësime, ta I kam barë më posë në filmat e mi si aktor. Të gjithë ka që thashë, me Sandrin, me Kadriur, me Pandin, me Valjushin, më pas kanë qenë në komandën time. Profesor Shana, ishte e knajsi të ndanim këto momente nostalgjike së bashku, ju falenderojmë për kohën të uaj. Falenderit, do të bëjt një sugjerim, unë juve, të bëhen një pak më agresiv, të kërkoni që bëhet me filmin e televizionit në televizion. Para, ja u sugjeroj dhe temën, para të që e kryuar, se e ka të laftish ma historinë dhe të vështirë, jashtë sa këtë ishtë të vështirë, në televizionit që ju e shikoni që të rëmben në rutina e ditës, ne një grup njerëzish me pasion, po edhe të ditur. Ju imponuam administratës të kohës dhe të arrim të bëjmë filma, po flasë si Ulla e Shkronjave, apo Kuba Perandore, që unë jam autor, Ulla e Shkronjave, Vladimir Priftit, Albert Minga, pra
të arrim, që të krijojmë një fond shumë të pasur për televizionin. Dhe problemi është ku janë ata sot, ku janë ata filma sot, si trajtohen, a kanë humbur, a mund të digitalizohen, a mund të televizionin sot të rresi mendjes që filmi është ai që i rrit autoritetin, personalitetin. Do të jap tema që të keni mundësi të bëni interesant për shikuesit. Është vërtet. Faleminderit. Çështë mëngjes ti çoni me ëndra shikuesit tuaj. Faleminderit shumë. Faleminderit për sugjerimet tuaja. Kalofshi bukur. Faleminderit. E, ne së bashku, duke pasur parasysh edhe sugjerimin e profesorit, në fakt, kemi gjetur një material shumë interesant ditën e sotme, bëhet fjalë për një zbulim të fundit nga NASA, ku duket se ndryshon komplet rrjedha e historisë mbi informacionet që ne kemi patur deri më sot, sa i përket hapësirës. Teleskopi hapësinor James Webb bëri të mundur që falë rrezeve infratkuqe të shikojë prapa në kohë rreth 100 apo 200 milion vite më parë, duke në rikthyer në kohën e Big Bangut, ku si asnjëherë tjetër shihen në mënyrë shumë të qartë duke shndritur yjet në univers që janë mbi 13.5 miliard vite të vjetër. Shkencëtarët përmes këtij teleskopi kanë parë shenja ujë në atmosferën e një eksoplaneti që është mbi 1000 vite dritë larg nga Toka.